e mbajt fëmijët aktiv, nështë edhe si kanë po edhe librat. Po, kishte pas qenë mirë që këto t'i drejtohen qeverisë, nga se qeveria është ajo e cila nuk po ofron në zgjidhje dhe marrëveshje për fillim të procesit në Simon. Nga se unë qenë fillim e thash se ju më pyetë ta është bo boll, thash është bo ma tepër se sa boll. Kështu që është fatkeqësi e madhe që fëmia po e mësojnë çka është greva. Shumë mirë kish pas me qenë fëmia t'i mësojnë njësitë mësimore ato të cilat janë të parapara me plan program ditën e sot me t'i mësojnë. Po, e jo të mësojnë grevën. Prindërit po, nuk po e qajnë kokën tim, as për juve, as për qeverinë. Prindërit janë të interesuar me që fëmit në shkollë. Pastaj ju vazhdoni... Po, edhe ne pajtohemi që... Për mësim dhënësit edhe pagat 1000 euro nga këndë vështrimi e më janë pak, pasi janë kategoria më rëndësishme, pasi nga mësim dhënësit dalin me mjek, me të gjithë. Do thot, janë kategori speciale e veçantë, me rëndësi dhe historike nga e kaluara, do thot aty që ndrojmë gjithë në përkrahje të juaj, do thot që tjetë sa më dinitoze gjithshka në raport me juve. Mirë po, me mbajtë shkollat mbyllur, kjo... Po edhe ne pajtohemi, si kurse prindrit dhe ju, edhe ne pajtohem që fëmija të fillojnë në procesin cimor. Mirë po, një penges të tilë, është duke e bërë qeveria, e cila nuk po ofron zgjidhje dhe nuk po ofron marveshje, me qëllim të realizimit të kërkesave të punëtorve të arsimit, po edhe të punëtorve të shërbyesve publik, që edhe ata janë në grev, po një herit kërkesat nuk janë... Diskutimi edhe në publik është ndarë. Kërkesat nuk janë, vetëm ta... Për administratën, thash, kohale, por nuk është se shumë po e ko... Po edhe ata nuk janë duke ofruar shërbime, dhe qytetarët nuk po i marrin... Shkollat janë emergjensa e tanishme. Edhe qytetarët nuk janë duke i marrur shërbimet nga shërbyës e civil. Po, këtë regull, edhe ajo ka të lashe. Po, natyrisht, edhe kjo me fëmijë dhe me nëzënsit është të lashe dhe më i madhe nga se po humbët procesin si morë. A, keni rogë, zënja Shala, a, keni rogë edhe jo pak me inat i grevën, në raport me atë se si është përplasja mes kryetarit dhe kryeministrit. Asesi, nuk e kemi marrë asme i note. Kanë kaluar kërkesat në rang 2 dhe në rang të parë është kjo përplasja individuale mes kryesusit të këshillit grevis dhe kryeministrit. Asesi nuk ka të bëj greva me përplasje në mes të kryeministrit dhe kryetarit jasharaj. Greva vjen si vullnet i punëtorve të arsimit, po edhe të gjithë punëtorve tjerë në sektorin publik, duke përjashtuar policinë, të cilët edhe me ligjë nuk kanë të drejtë në grevë, edhe doganat, edhe pastaj edhe të burgjet, edhe zjarfiksit, edhe të tjerët. Po, ndalimin ma shumë fokusin të kërkesat, të kjo, të këzbashku, kështimisht. Kërkesat janë për të gjithë të punësuarit në sektorin publik, edhe në momenti që janë për të gjithë... Emergjenca tanishme janë shkollat. Po, emergjenca janë shkollat, kështu që greva asesi nuk ka të bëj me përplasjen në mes të dy krerve. Po, greva vije nga mësimdhënësit, nga punëtore të arsimit. Ata kanë shprehur dëshirën për të filluar grevën. Natyrisht që grevën e ka shpallur BSPK-ja, Bashkimi i Sindikatave të Pavarurat të Kosovës, ku si federat jemi edhe ne në kuadrë të konfederatës e BSPK-s. Mirë po, kërkesa ka qenë nga punëtorët e arsimit, nëse flasim vetëm për zbashkë. Por natyrisht, unë në parim pajtoj që qeveria ka dëtyrën për me kriju zgjidhje. Dhe thot e ka në mandat të saj për me zgjidhë gjithka që i del për para. Po, dhe përgjëtësi e tyre është... Mirë po, dhe ju e keni rolin e juaj në këtë mes, në këtë rret, si sindikat me antarësin e juaj që një farë mënyrës spëlqoni pe nga greva. Pse s'po bëni ju shembull, dhe ashtu keni simpatin dhe përkrajen e popullit, pasi mësimdhënësit gjithmonë kanë qenë të dashur në raport me të tjerët. Një farë mënyrë duke e pas parasysh dhe dëmin që po ju shkaktohet fëmijëve, e që ekspertët po dhe thonjë se është i pariparushëm. Do të thotë, fëmijët dalin matë pa aftë në long term, si rrjedhoj e kësaj situatet që e kemi tash. Une e thash pak ma parë, ne kemi lëshuar pe dhe ne jemi për të arritur një zgjidhje dhe një marveshje. Lëshuarja pe është që ne po e pranojmë këtë pakon ekonomike për i 50 euro, mirë po të bëjt edhe një rritje e pagës në bas të rritjes ekonomike të vitit 2021, që ka qenë 10.25. Dhe në momentin që bëhet kjo rritje, naturisht është pranuar edhe pakoja ekonomike, atëherë
ne natyrisht do t'i thrasim si mdhënësit dhe do t'i pyesim se a do të ndërprejnë greven dhe jemi të sigur që ata me këtë rritjen ekonomike që do t'ju bëhet do t'a kishin ndërprejnë greven. Edhe pse janë edhe dy kërkesa tjera. Në raport me pagat i bie që nëse rriten pagat, natyrisht kjo kalkulimi momentit mund t'jetë dhe me devijime të vogla, i bie që nëse kërkoni edhe 10% rritjes së pagës plus 50 euro, në rastet të caktuara mund të ketë rritje edhe mbi 100 euro të pagës. Po, varësisht nga... Në raport pasi dalojnë kategoritë... Po, varësisht nga kategoritë e mësimdhënësve dhe punëtorëve të arsimit, natyrisht ajo mund të ketë disa ndryshime të vogla që sillet dikur prej 95 e ndoshta edhe pak mbi 100.